backing boy. Dhe me këto ritme braziliane, nostalgjia, direkt ju erdhi të bëni tifo për Brazilin. Famiria, gjithë. Doktor Ricardo, can you listen to us right now? I think yes, right? Yeah. Finally. Okay. So I see a red and black flag right there in the back. What's happening there back? Yes, it's the flag of Albania. I love this country. You feel Albanian already? Yes, I've worked 3 years. Okay. Po tash ka dhe ora për Shqipëri. Ka një detaj atë. Po e pyet kapiteni në fakt për flamurin që doktori ka mbrapa kurrizit dhe është flamuri shqiptar dhe ai po thotë që 3 vite në Shqipëri dhe ndihem mjaftueshëm shqiptar tashmë. So it's been 3 years that you are serving in Albania as a voluntary dentist, as I understand, together with your wife, right? Yes, I am a dentist. I'm specialized in surgeon of the face, and I worked here last 3 years. But the first time in the 8 years ago, but I worked for a short time. Okay. Kapiteni po e pyet në fakt doktorin për të gjithë karrierën e tij në lidhje me Shqipërinë dhe ai po i shpjegon që është një kirurg facial, por gjithashtu funksionon në Shqipëri si dentist vullnetar prej 3 vitesh tashmë bashkë me bashkëshorten. So where are the zones, the areas that you operate? You are operating voluntarily with rural areas, if I understand well, with it is all for dental care for free, right, as I understand? Yes. I was working last 14 years in 43 countries around the world, poor countries. But last 3 years I been invited to help to work here, and I moved for this country. But before this time, I was working in Afghanistan. I teach in medicine school. To teaching the doctors to make the surgery of the lips, cliff lift and cliff palates. Doktori po shpjegon për karrierën e tij që ka udhëtuar në më shumë se 43 vende duke qenë kështu si mjek vullnetar për sa i përket kujdesit dental dhe po shpjegon që madje në Afganistan në misionin e tij të fundit vullnetar ka ndihmuar edhe në shkollën e mjekësisë duke dhënë mësim për të gjithë ata që donin të operonin me këtë bashkimin e buzës së sipërme që unë në terma mjekësor nuk jam e sigurt se si ta them, por është një lloj simptome që është e lindur dhe duhet korrigjuar nga kirurgët facial. Se ke doktor, do e kapusësh të shia. Mund ta thush shqip se s'të merr vesh. Dr. Ricardo, I had a question actually. I wanted to know what do Albanians suffer more in the dental care? What are the symptoms that they always have, you know? Yes. I work with the poor people in this country. But I was working in many countries in Africa, South America, in the Orient, in China, India. But in my area, I don't have good notes because not only in Albania and Serbia, Bosnia, Montenegro, all the people don't have too much be careful for the teeth and lose too much teeth. Yeah, we do not take care of them too much, I know. Ajo që Ina po pyet është cilat janë simptomat më të zakonshëm, më të gjetura zakonisht tek shqiptarët dhe doktori po shpjegonte se ai ka punuar në shumë vende, në fakt ka punuar nga Afrika në Azi dhe tashmë edhe në Ballkan, e njerëzit në Serbi, në Bosnjë, në Kosovë, në Shqipëri i kanë notat super keq sepse nuk kujdesen fare për dhëmbët dhe humbi shpesh dhëmbët. Aman lam. Si bë mirë si italianë. Aman. So how do you feel here in Albania in 3 years? How do you feel about people welcoming you? Are Albanians curious about you being a Brazilian? How are they welcoming? How do you feel about that? Oh, these people is very, very amazing. I love so much because these people, if I help a poor family, this family don't know what need to do to make me happy. Give me too much. These people very,
very amazing. I love so much the Albanese people. Kapiteni po e pyet doktor Ricardon se si ndihet me shqiptarët, si janë shqiptarët, sa mikpritësa janë shqiptarët, dhe ai po i thotë që shqiptarët janë absolutisht një popull i mrekullueshëm dhe madje pas ka ndihmuar një familje goxha të varfër në Shqipëri dhe po thotë që nuk dinin çfarë të bënin që të më bënin të lumtur për të më falendëruar për punën që kisha bërë. Totalisht e ndeshur. What do you feel that is something common or the differences between the people of Brazil and the people of Albania? Do you think there are some stuff that we have in common as people, or do you think that we are totally different? Oh, the principal difference in my area, the people of Albania smoke all the time, too much times, and here the government don't make anything to invite the people to stop to smoking. This is the principal problem for Albanese people. This people is very work so hard, and I compare it for my country. It's the same. The Albanese people is very amazing, very happy, work so hard, good people. Kapiteni po e pyet për diferencat dhe për ngjashmëritë që kemi ne me brazilianët dhe doktori po thotë që si brazilianët edhe shqiptarët janë të mrekullueshëm, punojnë fort, janë shumë të lumtur, janë shumë të kënaqur, por nuk kanë vëmendjen e atyre që duhet të kenë, që është qeveria në këtë rast. Dhe pin cigare i thotë. Pin cigare shumë ta. Shumë cigare pim ne shqiptarët. Si shumë ta. Dhe prandaj ai mund të jetë personi adekuat për ta thënë këtë, sepse sigurisht merret edhe me kujdesin dentar dhe e di më mirë sa askush këtë. We're talking about that you are the most believable person to say that we smoke a lot because you take care of the teeth. So, you know better. Yeah. In my country, only 10% of the adults is smoking. But here, I saw 16, 18% of adults is smoking all the time. And many children start to smoke very young. Yes. This is the principle for Albania. It's not only in Albania, I think it's in the whole Balkan. It's something Është një problem i cili është një problem i cili në fakt është i ndjeshëm, kam përshtypjen dhe nga ne shqiptarët, ajo që po thot doktor Ricardo, që duhanpirja këtu është goxha në masë. Në Brazil, me sa duket vetëm 10% e popullatës e konsumojnë duhanin, pra pin duhan, ndërkohë që në Shqipëri të paktën 60 apo 80% e popullatës. Milion more kapiten. Dhe madje po tash si në raport me popullatën, ç'është përqindjesh po flasim me shi. Do you feel home or do you feel differences like a guest? Or like a guest? Also in the geographical way of living, like is it different based on the temperature and the conditions the weather condition? Is it like the same as in Brazil where you used to live, or is it like different? In Brazil, I'm living in São Paulo, big city. The temperature is not too cold. Here is more cold. Right now, I am living in Florida, and Florida has more or less the same temperature, but for me, Florida, it's more beautiful city of the Balkans, for the Europe. Wow. Kapiteni po e pyet si është përshtatur për sa i përket temperaturave dhe kushteve klimaterike në fakt në Shqipëri në krahasim me Brazilin, dhe doktori po shpjegon që vjen nga São Paulo i Brazilit, ku nuk është ndonjëherë shumë ftohtë, dhe tashmë që jeton në Vlorë po thotë që Vlora është një ndër qytetet më të bukura jo vetëm të Shqipërisë, por gjithashtu ndoshta të Ballkanit dhe të Europës, pse jo. Let's talk about Brazil. I want to know how you would describe Brazil as a country and Brazilian people. Oh, it's very difficult because this country is very, very large. We have too much countries in this country because many people come to the Europe, to come to Africa and mix in my country. And I was working in the north, in the Amazon.
the principal people living in these tribals. And but in the south have too much people that come to the Germany, Italy, and but mix and be live in the peace. All this my country. Kapiteni po e pyet nëse mundet na përshkruaj praktikisht si janë brazilianët sipas këndvështrimit të tij dhe si është Brazili, dhe doktori po thotë që e para është një vend jashtëzakonisht i madh dhe shumë e vështirë ta përshkruash me pak fjalë, dhe e dyta është fakti që është shumë multikultural, shumë i përzier, sa në veri gjen një popullsi tjetër, në jug gjen një popullsi tjetër, duke përfshirë këtu ndoshta edhe njerëz që vinë nga Europa, Gjerman, Italian. As I understand, you said that you also have worked with tribes of northern Brazil. That's something really exotic for us. Yes. Being able to contact with people that they still choose to live exactly as we used to live like thousands of years ago. How is that experience? How is that community living in Brazil? They are respected. How do you think about that? Oh, this is a very difficult question because these people, it's very, very different culture for us. For example, men of these tribes don't use dress. The condition is very poor. Violence all the time and kill many children. It's not good life for this tribe. I'm working with the dance to help these poor people because the government don't give permission for all the people to make tourism inside the Amazon rivers in this tribe, because it's very dangerous to get a thing, to get another flu, and then people is very, very fragile. Kapiteni po e pyet në fakt për këto fise që jetojnë në Amazon, ku edhe doktori pas ka punuar si vullnetar me ta, dhe po i pyet për stilin e jetesës, sepse për ne shqiptarët është goxha egzotike në fakt, dhe nuk është se e kemi ndeshur që të kemi fise që jetojnë si mijëra vjet përpara. Dhe doktori po shpjegon që nuk është aq egzotike sa që na duket ne, por në fakt është e rrezikshme, dhe për këtë punë qeveria ka marrë masa që turizmit mos lejohet në të gjithë zonat në Amazon, por të jetë më i kontrolluar për shkak të sigurisë, sepse ka dhunë, ka kushtet shumë të vështira të jetesës dhe ka ato traditat e tyre të përditshme. Dotor Ricardo, do you miss Brazil? Yes, I need to come next 2 months because my daughter will get married and I need to come. Congratulations. Kapiteni po e pyet nëse e merr malli për Brazilin, dhe doktori po i thotë që patjetër që e merr malli për Brazilin, dhe madje do shkoj vitin tjetër sepse ka dhe dasmën e vajzës. Which are these places that you miss the most? Because of course we are talking about the touristic point of view of Brazil, of the locations that a person should go and visit them. Which are these locations, according to you, that somebody that goes to Brazil should not leave out? Yes, for me, the best part of my country is so beautiful. Don't have anything the same around the world. The name is Lençóis Maranhenses. Started the Amazon forest. You saw the same a desert. Have too much sand, but it's very, very beautiful. Never saw in any parts around the world because have too much water. But if you see, it's the same a desert. The name is Lençóis Maranhenses. For me, is the best place of my country, and many people of my country never visit this part of my country. Wow. Kapiteni po i thot cilat janë ato vende që nuk duhet në asnjë mënyrë të lëri pa parë dikush që shkon në Brazil, dhe doktori po flet pikërisht për atë vendin që ne folëm edhe në fillim të programit sot, që është ajo shkretëtira e përmbytur për të cilën
Për të cilën? Mos do të mësojmë se thuat. Për të cilën edhe kapiteni po na thoshte që është një lokacion turistik goxha i rëndësishëm dhe doktori po aprovon këtë duke thënë që madje edhe vet brazilianët nuk është se e kanë parë të tërë këtë lokacion të mrekullueshëm. Dotor Ricardo, we have to thank you very much. We have to thank you for taking your time to be with us and for taking your time to come and give your volunteering services to Albania. Thank you for the good work. So much. God bless you, and I'm very happy to talk with you and all the people that listen to your program. Okay? Pleasure is all ours. God bless. Goodbye. Thank you, goodbye. Miropafshim. E përshëndetëm edhe doktor Ricardo. Në to 3 intervista, Çfarë kuptova? Kuptova që këta nuk e kanë në kulturë të shanjë zakonisht. Vetëm lavdrojnë. Po si do të fliste këtu ai tash tash, çfarë? Shumë mirë, shumë mirë. Ne marrim pasaj në tele. E ta marrim një ofertë do ta pyesim. Seriozisht e kishe ti. Okej, ecim përpara. Shkojmë me pakës fare muzikë, jemi tek bum bum tam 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 nga MC Fioti e rikthehemi pas pak.